Më vonë unë kuptova që ekzistonin dhe shërbimet e huaja të cilët ishin shumë prezente dhe që praktikisht prodhuan eskorta mbrojtëse, eskorta mbrojtëse dhe këto struktura u bënë shumë prezente gjatë gjithë kohës. Mbi këto struktura tashmë Ja, prit, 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 mos e vazhdo, jo, mos e vazhdo këtë. Shërbimet e huaja. Mbi këto struktura Do them këtë fjalë, mbi këto struktura ndodhën ato ngjarje që me të drejtë ti. Ah, po prit. Ah, tani fillojmë. Tani, që do të thënë ti je duke thënë që shërbime sekrete të huaja ndikuan në Partinë Demokratike? Absolutisht. Po si ndikuan shërbimet sekrete? Në prodhimin e këtyre eskortave të cilat mitin e mbajtën në krye. Tani ti po thua që Partia Demokratike ka pasur bashkëpunëtorë të shërbimeve sekrete të huaja? Po, po të kujt, të UDB-së, se nuk po flasim për CIA. Gjithmonë flasim gjithmonë, jo, nuk është vetëm UDB-ja. Po kush është? Kanë qenë dhe konjunkturat greke shumë prezente. Greke? Po. Në Partinë Demokratike? Po. Do të shërbimi sekret grek dhe shërbimi sekret serb. Në mënyrë posaçme serbët, po kanë qenë dhe grekët prezent. Po çfarë bën ata në parti? Çfarë bën ata në parti? Së pari morën drejtimin e e si të them unë, që drejtimin jo vetëm politik, po edhe drejtimin ekzekutiv të Shqipërisë. Dhe mbi këtë drejtim ekzekutiv filloi strategjia e dytë e shkatërrimit komplet të industrisë shqiptare. Tani dhe shkatërrimi ka filluar, ka filluar. Kush ishin këta? Kontributi i tyre u bë evident po? më vonë. Në këtë periudhë ne ishim të futur në linjë idealiste. Çfarë ndodhi? Diku në shkurt mars të 92-shit, po? Në korridorin Korçë, Pogradec, Përrenjas, Librazhd deri në në Lushnjë pati një shkatërrim masiv të industrisë të industrisë të industrisë gjithën. Domethënë përgjithësisht uzinave ishin industri e lehtë, në Pogradec fjala vjen ishte një industri e prodhimit të karrigeve dhe të mobiljeve, ishte një industri e prodhimit. Do ato që thonë karrige Pogradec. Karrige Pogradeci dhe edhe mobilje Pogradeci. Edhe mobilje, po pra, po karrige Pogradeci. Sapo sapo kishte filluar ose soba, soba të Pogradecit. Po, po, e kishte këtë pjesën e fonderisë, përpunimin e drurit, të industrinë ushqimore, industrinë e verës. U shkatërrua. Të them unë historinë atje ti do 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 jo, më më trego, patjetër. Dhe dhe në Pogradec u prodhua dhe një industri prodhimi kanatieresh edhe mbathjesh pambuku. E re, komplet. Sapo ishte vënë puna ja. Dhe brenda një dite Fabrikë për kanatiere? Për kanatiere, po. Po do të për të brendshme. Për të brendshme dhe ishte ë kanatieret e Pogradecit përsëri filloi të depërtojë dhe ishin edhe ishin ti nuk e merr mend çfarë kanatiere, po çfarë kanatiere ishin? Kanatiere dhe mbathje sepse ki parasysh në atë periudhë. Do të me kondicioner. Jo, jo, ishte teknologjia, ishte teknologjia shumë e mirë. Dhe, pambuk. Pambuk, pambuk, pambuk edhe tek. Janë Korçë, po dhe në Pogradec? Jo, jo, në Pogradec u përqendrua ajo. Bile në atë periudhë Pogradec, sepse Korça kishte linjën e prodhimeve, jo, bujqësore, kishte makineritë bujqësore. Kishte dhe, dhe kombinatin e trikotazhit. Kishte trikotazhin, por në, në Pogradec sapo filloi dhe ishte teknologji e re. Po jo, kjo u shkatërrua? Dhe ngjarja ka ndodhur për dy ditë. Do të për dy ditë. Mars 92? Në shkurt, shkurt mars, shkurt mars. Pra sapo ishin futur në fushatë elektorale dhe unë atëherë isha kandidat për deputet Pogradec. E ke qenë kandidat për deputet, prandaj e di. Prandaj e di e di shumë mirë. Po jo, e di shumë mirë sepse mund të them një moment që u dërguan trupat e FNSH-s për për të mbrojtur dhe, dhe jo për, për të mbrojtur komplet procesin, se s'ishte vetëm policia doli jashtë loje atëherë është. Mm -hmm. Dhe e, kam qenë unë që e kam arritur t'i mbroja sepse merrnin topa gjize dhe godisnin ta dhe u çan me me skafandra dhe mburoja të gjitha dhe kam dalë unë, kam marrë një edhe sot e kam gjurmën në në shpatull se kam marrë një prej tyre në kurriz unë, sepse ju dola përpara topa gjize. Fonderia, fonderia kishte topa gjize dhe me te jam godit unë, pa dashje, kuptohet, nuk ishte synimi, që pastaj... Ti vajte për të shpëtuar, për t'i penguar, për, jo për t'i ndaluar. Po, falë ndërhyrjes sime për të vërtetës, i ka marrë pastaj poli, trup FNSH-n, i ka marrë me një anë edhe po, ishte, ishte, po, ishte situatë e tmerrshme, po gjithsesi. Kush e bëri këtë? Këtu, në momentin e parë nuk merrnim vesh ne ç'po ndodhte. Po? Sepse gjërat nuk lexohen në momentin kur ti je në, në eufori. Lexohen më vonë, Kur ti kupton dhe po të jap një moment që unë jam futur tek trikotazhi dhe mirrja njerëz dhe i nxirrja po të them me shqelma i nxirrja përjashta sepse thonte Enver të bëfsha nënë më fal dhe i binte makinerisë me me levë tjetri thoja po mirë mos thotni ç'punë ka makineria që ti i godet makinerinë. Duket si lëvizja çartiste? Po pikërisht si ajo por në një moment e lexoj një të tillë. Në Angli. Në një moment e lexoj një të tillë, po në momentin kur e shihje që gjithë industria, jo vetëm Pogradec, po u sulmua dhe në Korçë. Po, Korça pati një gjë shumë pozitive, që që nxori ushtrinë dhe nuk e la, nxori policinë dhe me armë nuk e la të bëhej shkatërrimi prej të vërtetës. Ndërsa pastaj Prensi, Librazhdi, arriti deri në Lushnjë. Deri në Lushnjë, gjithë korridori. Po, arriti gjithë Shqipërinë apo çfarë? Deri në Lushnjë ishte kjo valë e cila vajti dy ditë. Dy ditë. Dhe ti kur lexoj në momentin e parë thoje si ka mundësi që shpërtheu brenda ditës? Ë këtu absolutisht në një fazë të dytë unë lexova gjithë mekanizmin dhe lexim mekanizmi ishte që, që? strukturat e UDB, të cilët ishin prezente shumë të fuqishme në në Shqipëri dhe vazhdojnë të ishin prezente, ndërtuan skemën për të neutralizuar industrinë shqiptare. Dhe ata ishin njerëz të cilët në themel të tyre kishin një akademi të tërë të destabilizimit të një vendi. Një mendim të qartë, një strukturë të qartë, të pregatitur mjaft mirë, të gatshme që në një moment të shpërthente për të sjellë një faktor. Tani në, në këtë periudhë shteti jonë ishte jo, jo, më fal që ndërpres. Ë këtë unë e kam trajtuar shpesh në emisionet e mia, po.